Aty thell, në blu dua të shytem. E dua atë det. Dhe nëse shini që po mbytem, mos u alarmoni, e lërmni të qetë. Do nis revanshin si i vaja hengu, e mos u çuditni që s'u dua ndihmën. Kam zërin e detit se jam vajs bregu, e blu e kam klithën. Unë do të tretem në përthelsi e ta prek detin aty, në zemër. E çfarë është parajsa para ti, kur t'jem edhe dalgë, siren e femër? Oh, ku ta qoj detin që mbaj në shpirt, ka qere kam bërvale nuk niset, e kam frikë vetë min nëse mik, nëse më ri rezikoj mbytjen, që detu bëfsha, as tu, as më tutje. Buz detit, mërmëris me ato valët, ato me quajnë të marre më tallin, si kur të digjonin shpirtin edhe jo fjalët, ato ishin këmbë, e në brek të dalin. Ato, do të çmenden nga madhështia jote, ato s'do t'i besojnë do të më asyt si më parë, s'do të njihnin do, më kotë. Kush ka lidur mbret, ka diellin yllërfyes, o kur zot dielli ulet mbi detë, si që shpret Penelopi Odisen e vetë, bie një paqe, e mbyt një shkëllqim, e nis vetë natyra të mashtroj njërin. Prandaj, aty, thellë, në blu dua të zhytem, e dua atë detë, dhe nëse shini që po mbytem, mos u alarmoni, por, lërmoni të qetë.